Është fjala për Anila Aliun, një pianiste e Kosovës, e cila po bëhet një nga emrat më të rëndësishëm e të përmendur të muzikës klasike, jo vetëm këtu, por edhe në Evropë. Ajo ka qenë së fundmi në Gjermani, në Aachen atje, dhe ka pasur një koncert të vetin personal. Publiku e ka mirë pritur mirë, sala ka qene për mbushër për plot dhe duart rokitje të panumërta. Le të ndjekim materialin. Pianistja Anila Aliu, një nga emrat më të lakuar në Evropë, sa i përket talenteve të rinj të muzikës klasike. Ajo kësaj radhe performoi në një koncert të sajnë personal në Aachen të Gjermanisë, në të cilin koncert ajo pjesë të repertuarit të saj kishte edhe vepra të kompozitorëve shqiptar si lirik pranverore nga Simon Gjoni dhe tokata nga Qes Gzadeja, duke i ngjallur kështu një kurreshtje publikut mbi veprat e kompozitorëve shqiptar. Interesimin e lartë të publikut gjerman për Anilën e tregojnë edhe vetë pamjet, në të cilat duket e mbushur plot sala në të cilin u mbajt ky koncert. Pas përfundimit të koncertit, ne patëm rastin që të intervistojmë Anilën, që të na tregoj se si ndjehej ajo sa i përket ecurisë së koncertit. Ky koncert sonte në Aachen, me vërtet ka qenë një ndjenjë mrekullueshme të performoj para këtij publiku fantastik, mrekullueshëm. Jetova një ngrohtësi edhe përkroje nga ana e tyre. Me të vërtet është nderë të performosh para qindra njerëzve këtu sonte dhe të shpalosësh një punë shumë vjeqare dhe një program të gjatë prej më shumë se 90 minutash, duke përfshirë vepra të kompozitorëve të ndryshëm, botror, po ashtu edhe shqiptar. Anila performoi edhe vepra të kompozitorëve shqiptar, duke u prezantuar publikut gjerman vlerat kulturore shqiptare sa i përket muzikës klasike. E çdo të thotë kjo për Anilën. Fatkeqësisht, vepra tona shqiptare botërisht nuk është se njihen të gjitha, si kurse njihen vepra të kompozitorëve evropian e mëtutje. Kështu që për mua është me të vërtet nderë që të prezentoj kulturën tonë, veprat edhe teknikën që kompozitorët tonë shqiptarë kanë arritë me shpallosë para publikut gjerman. Të gjithë janë shumë kuriozë dhe i mirëpresin këto vepra shqiptare, shkaku se janë diçka që nuk i kanë dëgjuar më parë, mirë po, njëkohësisht edhe janë shumë atraktive, kështu që gjithmonë marr komplimente dhe emrat zakonisht të veprave dhe të kompozitorëve gjithmonë gjermanët i shënojnë për t'i pasur në të ardhmen për gjithashtu pjesë të literaturës të tyre. Kështu që me të vërtetë është një kënaqësi dhe arritje e madhe për të gjithë ne. Anila ne pyetëm se si u bë pjesë e këtij koncerti të organizuar nga Rotary në Aachen të Gjermanisë. Në fakt, unë kam marrë ftesë nga presidenti i Rotary Club të Aachen dhe gjithashtu një ekipi prej drejtorit të një festivali të rëndësishëm këtu në Gjermani edhe profesorëve të ndryshëm të muzikës klasike, veçanërisht të pianos, gjithashtu edhe nga një pianiste, të cilët kanë pas rastin me ndëgju në një gjatë një performance të cilën e kanë pas këtu në Gjermani në
mars të këtij viti, kështu që pas kësaj performance vjoj edhe ftesa për këtë koncert, edhe përgatitjet kanë filluar muaj më parë, edhe gjithçka shkoi me sukses. Gjithashtu ishte e pamundur që Anila të ikte pyetje se çfarë do të bëjë ajo në një të ardhme të afërt. E patyshim që një artiste pa lodhur si Anila nuk mund të na lente pa thënë ndonjë ekskluzivitet për televizionin 21 sa i përket të ardhmes së saj artistike. Të ardhmen e afërt mund të shpalos diçka. Me datën 9 tetor do të koncertoj një koncert recital gjithashtu në Gjermani, në Bonn, në kuadër të festivalit Klasik zu Gast bei Kopenua, do të bëj hapjen e festivalit për këtë edicion, do më thënë të këti viti. Edhe tani gjithashtu jam në përgatitje si për edhe për atë koncert, shkaku se do t'jetë një minutazh edhe më e gjatë se sa kjo këtu sonte. Kështu që tani për tani këtë e kemi në program edhe të shohem më tutje, shpalosim më vonë.